Në linë drejt për drejt në Skype kemi zotin Arben Halili, profesor i shkencave ekonomike. Zoti Halili, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Pra, sikur se thanë edhe pak më parë, qeveria në Maqedoninë e Veriut ka nënshkruar një marrëveshje me Bankën Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, bëhet fjalë për një grant në vlerën e 2.4 milion eurove. Sa i rëndësishëm është ky ndërtimi i këtij kalimi në kufirin midis Maqedonisë dhe Serbisë? Në fakt, djemi të zëvendës kryeministri dhe njëkohësisht ministri i transportit Aleksandar Nikolovski dhe nga ana tjetër shefi i zyrës së Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim kanë nënshkruar të marrëveshje të grantit investues për 2.4 milion eurosh për projektin e ndërtimit të kalimit të përbashkët hekurudhor ndërmjet Republikës së Maqedonisë dhe të Serbisë. Respektivisht, marrëveshja është pjesë e një pakete investuese prej 7.6 milion eurosh për ndërtimin e kalimit të përbashkët hekurudhor ndërmjet Maqedonisë dhe Serbisë, ndryshe e njohur si pjesë e korridorit 8, dhe në fakt ka të bëjë me atë që quhet one stop shop, që të jetë një pikë kalimi e përbashkët dhe ku normalisht që të dyja anët e kufirit, domethënë edhe Republika e Maqedonisë edhe Serbia do mund të bëjnë një kontroll të njëkohshëm, pa pasur nevojë për ndalesa më të mëdha. Përndryshe, ky projekt parashikon ndërtimin e një ndërtese të përbashkët që do shërbej për nevojat e policisë kufitare, po ashtu për doganën dhe për shërbime të infrastrukturës të Republikës së Maqedonisë dhe të Serbisë, po ashtu parasheh sa di edhe rinovimin e objekteve ekzistuese në pikë kalimin në Tabanoce. Që ndërlidh Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë. Zoti Halili, hekurudha në anën tjetër ka nevojë për ndërhyrje apo është sipas standardeve moderne dhe për çfarë shërben, për transport mallrash apo edhe për qytetar? Realisht, Maqedonia e Veriut është një ndër shtetet që më pak shfrytëzon infrastrukturën hekurudhore dhe këtu çalojmë dukshëm krahasuar me gjithë vendet e rajonit, përfshirë edhe Serbinë, edhe Greqinë, po edhe Shqipërinë. Dhe sigurisht që pjesë e korridorit 8 dhe korridorit 10 që po flasim për temën aktuale, përfshihet edhe aspekti i infrastrukturës hekurudhore, që në fakt jo vetëm do shërbej për transportin e më të lirë dhe themi më të aksesueshëm të njerëzve, por njëkohësisht do shërbej edhe për realizimin e shkëmbimit tregtar, respektivisht për bartjen e mallrave në të dyja anët e kufirit. Dhe me këtë, siç është përmendur edhe disa herë, Maqedonia është një ndër shtetet më me fat për shkak se në këtë vend bëhet kërshëtimi i dy korridoreve 8 dhe 10, dhe pikërisht korridori 10 i ofron Republikës së Maqedonisë së Veriut qasjen ose ndërlidhjen me portin e Selanikut dhe përmes Maqedonisë së Veriut, pastaj në Hungari e kështu me radhë deri në pjesën themi të Evropës perëndimore. Zoti Halili, pikërisht ky vend kalimi apo pikë kalimi është pjesë e korridorit të 8 apo 10? Ju e përmendët pak më parë, por nuk e kuptuam. Është pjesë e korridorit 10. Që lidh Serbinë dhe ka dalje në Greqinë Selanik. Po. Ndërkohë, domethënë është pjesë e korridorit 10, është pjesa e infrastrukturës hekurudhore, është pjesë po ashtu e bashkuar ose e njëkohshme themi edhe infrastrukturës rrugore, si pjesë e korridorit pan-europian, korridorit 10, dhe normalisht që po punohet në disa fronte të themi të realizimit të investimeve edhe në korridorin 8 edhe në korridorin 10 njëkohësisht, kurse marrëveshja e nënshkruar dje ka të bëjë ekskluzivisht me ndërtimin e pikës së përbashkët kufitare dhe njëkohësisht edhe të objekteve shoqëruese që përmenda më herët, e që do lehtësoj të themi punën edhe të policisë kufitare, po edhe të doganës njëkohësisht për shkëmbimin më të lirë ose edhe për qarkullimin më të lirë të njerëzve, por edhe të mallrave në të dyja anët e kufirit. Vendimet tilla, zoti Halili, teorikisht referuar edhe mbase edhe vendet e tjera ndikojnë në përmirësimin ose në rritjen e tregtisë midis vendeve, pra sa më pak bariera, aq më shumë tregti. Realisht, përmirësimi i infrastrukturës praktikohet një prej faktorëve kyç për të lehtësuar ose për të mundësuar shkëmbimin tregtar ndërmjet
vendeve të rajonit dhe më gjerë. Republika e Maqedonisë së Veriut nuk është se ka një infrastrukturë shumë të zhvilluar, qoftë rrugore, aq më pak e kurorëdore. Megjithatë ka një tentativë pozitive për të përmirësuar infrastrukturën rrugore me theks të veçantë dhe kohën e fundit si pjesë e korridorit 8 dhe 10 fokusi është orientuar edhe në përmirësimin e infrastrukturës e kurorëdore. Para ca muajsh një ndërhyrje e tillë ose një investim në realizimin e infrastrukturës e kurorëdore filloi dhe është në zhvillim e sipër në lidhjen e Republikës së Maqedonisë së Veriut me Bullgarinë, që është pjesë e korridorit 8, dhe normalisht të vazhdojë më tej me zhvillimin e këtij projekti dhe ndërlidhjen edhe me Republikën e Shqipërisë, që sigurisht që shkëmbimi tregtar që ne mund të realizojmë si dy vende lë akoma për të dëshiruar, për shkak se jemi themi dy vende në zhvillim dhe sigurisht që mund të mbështesim njëra tjetrën edhe me produkte dhe shërbime të ndryshme, por ama mungesa e infrastrukturës edhe rrugore edhe e kurorëdore ka bërë që Maqedonia fatkeqësisht nga një shtet që dikur ishte eksportues të paktën i produkteve bujqësore, ne tani kemi kaluar në një shtet importues të tyre për shkak se mungesa e tregjeve dhe njëkohësisht edhe mos funksionaliteti në masën e duhur të infrastrukturës rrugore dhe kurorëdore ka bërë që edhe prodhuesit vendor në Maqedoni të shkojnë drejt dështimit. Prandaj këta projekte të cilat parashihen dhe janë në zhvillim me sipër, përfshirë edhe projektin për të cilin flasim, besoj që dukshëm do përmirësojnë jetën ekonomike, po njëkohësisht do hapin dhe porte të reja për zhvillimin e biznesit në Maqedoni, për të përmirësuar shkëmbimin tregtar me të gjitha vendet e rajonit dhe njëkohësisht pse jo edhe për tërheqjen edhe të investitorëve të jashtëm, qoftë në zonat e lira ekonomike ose në Greenfield. Po. Ndërkohë në lidhje me korridorin e 8, zotja Lili, si po ecin punimet në Maqedoninë e Veriut, sepse në Shqipëri pjesa që lidh Shqipërinë me Maqedoninë po punohet, disa lote janë përfunduar, në disa tjerë po punohet intensivisht duke përfshirë edhe 2 tunelet pra në afërsi paka shumë afër Librazhdit. Ndërkohë në Maqedoni si është ecuria? Republika e Shqipërisë ka ecur dukshëm shumë më para krahasuar me Republikën e Maqedonisë së Veriut për sa i takon korridorit 8. Kam patur fatin që të shoh ata investimet jashtëzakonshme që janë bërë në anën tjetër të kufirit. Maqedonia e Veriut nuk është në të njëjtin nivel, mund të them që është disa herë më poshtë krahasuar me atë çfarë është Republika e Shqipërisë, por megjithatë kohën e fundit janë vërejtur intensifikim të punëve dhe realisht po punohet në segmentin ndërmjet Gostivarit dhe Kërçovës dhe njëkohësisht Korçovë dhe Strug, ku veçmë po vërrehen segmente të infrastrukturës rrugore të afër përfundimit. Sigurisht që të njëjtat akoma nuk janë lëshuar në shfrytëzim për shkak se nuk janë pjesa dërmuese në rrugën aktuale që lidh Tetovën, Gostivarin me Struga dhe me kufirin në Shqipëri, po janë në pjesën anësore, kurse po ashtu po vëren edhe punimet të cilat tashmë si fazë para përgatitore po realizohen ndërmjet Tetovës dhe Gostivarit, ku ka filluar pjesa e pastrimit dhe hapjes së hapësirës për të filluar punët për vazhdimin e ndërtimeve në korridorin 8. Kështu që po ashtu duke marrë për bazë edhe kompaninë e cila është e kontraktuar Bechtel Enkam, e kompani amerikane në realizimin e këtij projekti, unë besoj që në afatin e paraparë ligjor deri në vitin 2027, po të themi edhe le të vazhdojë edhe një vit më tej, po do jetë diçka që do i shërbej shumë ekonomisë dhe do i shërbej shkëmbimit tregtar ndërmjet dy vendeve tona, po mbi të gjitha pse jo edhe shkëmbimit tregtar të një niveli më të gjerë. Po. Zotja Lili, sa aktive ka qenë qeveria dhe institucionet në tërësinë në Maqedoninë e Veriut për të thithur qoftë fonde të huaja, grante apo edhe kredit buta, sepse një mekanizëm dispozicion të vendeve të Ballkanit Perëndimor është ai 6 miliard euro që ne kemi diskutuar shpeshherë edhe në studio. Realisht, qeveria aktuale ka një lloj qasje më pozitive rreth tërheqjes ose shfrytëzimit të fondeve
qoftë nga ana e Bashkimit Evropian, po ashtu kemi përmendur më herët edhe të burimeve alternative, siç është ajo famozja dia hungareze, e cila që nga dje tashmë ka kaluar nga llogaria shtetërore, nga arka shtetërore në arkën e Bankës Maqedonase për Indërtim dhe Zhvillim, dhe sigurisht që njëjta më pas të njëjtat fonde do i kaloj tek bankat komerciale për të kaluar më pas në biznesin real. Po ashtu janë siguruar edhe fonde mbi 250 milion euro për projekte infrastrukturore në komunat e vendit. Çdo komunë ka pasur të drejtën dhe mundësinë që të aplikojë me projekte të saja për të implementuar gjatë këtij viti dhe vitit të ardhshëm. Dhe sigurisht që pjesa dërmuese e komunave kanë shprehur interesin e tyre për të absorbuar fonde nga kjo paketë e grantit që u jepet komunave, varësisht nga numri i projekteve të cilat ata kanë gjykuar se është i rëndësishëm që të aplikojnë. Po ashtu nga ana tjetër, qeveria po shoh që ka përpjekje të ndryshme për të absorbuar sa më shumë edhe nga fondet e ndryshme të Bashkimit Evropian. Pastaj mund të përmendi që Republika e Maqedonisë së Veriut, veçanërisht kur kemi të bëjmë me komponentën e 5 të IPA fondeve, që është IPARD, komponenta e IPARD-it që i adresohet sektorit agrar, Maqedonia vitin e kaluar dhe këtë vit ngeret ndër vendet lider të rajonit për absorbimin e fondeve të kësaj komponente, dhe realisht jemi vetmi vend që kemi filluar me shfrytëzimin e IPARD 3-shit, do të thënë pas një dështimi të them që patëm me rreth shfrytëzimit të programit IPARD 1, ku nuk arritëm as 34% të fondeve të absorbojmë, nxorëm një mësim si shtet shumë të mirë dhe realisht IPARD 2 doli super i suksesshëm, saqë menjëherë tani kemi filluar realisht edhe me aplikimet e para rreth shfrytëzimit të fondeve nga IPARD 3-shi. Me IPARD 3-shin kemi ne në Shqipëri probleme, ende nuk është aktivizuar, por shpresojmë të aktivizohet së shpejti. Zotja Lili, ju përmendet për gjatë fjalës tuaj Bankën Maqedonase për Indërtim dhe Zhvillim. Është një bankë shtetërore? Kjo është bankë shtetërore dhe kryesisht përmes saj bëhet disperzimit i fondeve të ndryshme, qoftë i projekteve infrastrukturore e me theks të veçantë i fondeve të ndryshme, të cilat shteti përmes granteve të ndryshme, përmes kredive të ndryshme dëshiron që t'i shpërndajë deri tek bizneset në përgjithësi. Do të thënë kjo bankë shfrytëzohet si urë kaluese që fondet nga banka shtetërore kalojnë tek bankat komerciale dhe më pas tek biznesi privat. Ju pyeta sepse në Shqipëri është hedhur për konsultim publik një projekt ligj i cili synon ngritjen e Bankës Shqiptare të Zhvillimit, kështu është quajtur. Kanë sukses tilla banka pra që fokusohen në sektor të caktuar, në kohë të caktuara, në varësi të nevojave? Realisht Maqedonia është dëshmuar si një shembull i suksesit, edhe pse në fakt nuk është diçka shumë e preferuar nga ana e bankave komerciale, për shkak se është një lloj konkurrence direkte për sa i takon normave të interesit, sepse edhe fondet për shembull në emër të kredive të lira që siguron shteti, siç është në rastin konkret kredia hungareze, bankat komerciale do jenë në gjendje me një normë interesi prej 1.6% të shfrytëzojnë këta fonde, që realisht po të aplikonin bizneset tek bankat komerciale, me sigurime 3, 4 ose 5% mbas edhe më tepër do mund të siguronin të njëjtën shumë të mjeteve financiare të nevojshme, por me norma të interesit të tilla siç i ofrojnë bankat komerciale. Por ama nga ana e biznesit dhe nga ana e shtetit sigurisht që deri më tani është treguar e suksesshme, sepse ka patur fonde të ndryshme të cilat janë adresuar degëve të ndryshme të ekonomisë, përfshirë agrosektorin, sektorin e ndërtimtarisë, tani të për bizneset të cilat do investojnë në përmirësimin dhe në ngritjen e kapaciteteve të tyre, qoftë prodhuese, qoftë në instalimin e maqinerisë apo ndërtimin e kapaciteteve plotësuese për të zhvilluar biznesin e tyre, dhe sigurisht që me që kemi të bëjmë me mjete strikte të destinuara, nuk janë fonde të cilat bizneset do mund të shfrytëzojnë për çfarë do lloj qëllimi të tyre, po janë mjete strikte të cilat do mund të shfrytëzohen vetëm se për përmirësimin dhe për rritjen e kapaciteteve
prodhuese të biznesit ose për zgjerimin e hapësirave, të cilat hapësira patjetër do shfrytëzohen vetëm se nga biznesi dhe jo themi për dhënien me qira të njëjtave. Të shpresojmë, zoti Alili, që edhe në Shqipëri do të ketë të njëjtin sukses kur të ngrihet kjo Bankë Shqiptare e Zhvillimit. Ju falenderoj për gjitha... Realisht, ecur në shumë sfera para nesh, kështu që nuk dishoj që edhe në këtë drejtim do të bëni më të mirën e mundshme, megjithatë në qoftë se Maqedonia ka diçka ku do mund të mësoj Republika e Shqipërisë, është pikërisht tek IPART dhe shfrytëzimi i fondeve të IPART, veçanërisht IPART 3-shi. Për shumë gjëra të tjera kemi ne shumë çka të mësojmë nga Shqipëria. Ju falenderoj, zoti Alili.